E që në Gjykoka, o zotë me diu, ditën e sotme. Po vazhdojmë të shqyrtojmë një akt absurd, nga pikpamja logjikës ekonomike, aritmetike, por nga pikpamja ligjore. Pra, me thënë me pak fjalë, prokurorët i kanë thënë ekspertëve, hidhni një gurë në lumë, dhe ne dhe gjykata duhet gjejmë gurin që kanë hedhur prokurorët. Sepse ky akt nuk ka përcaktuar se kush janë raportet përgjegjësit e ministrit në të gjithë pretendimet e tyre, biles kanë deklaruar që nuk ka asnjë dëm ekonomik shkaktuar nga ministri. Duhet ta bëj qartë edhe një. Në kohën kur ka ardhur kërkesa e kompanisë SAK, ne këto municione i digjnim në mjekës me financim të NATO-s rreth 7 milion euro dhe një kosto operative që të gjitha bashkë shkonin rreth 10 milion euro. Kishim dy alternative, ose t'i digjnim, ose t'i demontonim, me një teknologji e cila u provua që ishte rezultative, sepse për 4 muaj, 5 muaj, demontoi rreth 4500 ton fishek, me interes dhe fitim të shtetit rreth 2 milion dolar, në një kohë që nga ana tjetër nuk ishte ky lloj rentabiliteti, biles dhe interesi ekonomik. Pastaj, pretendimi dhe përqartja e ekspertëve se po të bëjë kjo demontim në Poliçan, do fitoheshi njërë 12 milion, njërë 8 milion, njërë 5 milion, pa thënë eksaktësisht se sa, është një gjë që nuk ka asë logikë ekonomike, asë logikë aritmetike. Po e teksoj pse nuk ka logikë ekonomike. Sepse vetë prokuroria ngre pretendimin që në qovë se këto municion do ishin shqitur në si municion luftarake, atëre përfitimi shtetit do t'ishte më i madhë. Nuk ka kuptim që një mall tregu ketë vlerë më të vogël se një mall i skaduar, apo në produkte që vinë si rezultat një demontimi. Për ekspertët duket sikur municionet unë demontoheshin me frymën e shenjtë. Kishte nevojë për investim, kishte nevojë për teknologji, kishte nevojë për kosto operative, kishte nevojë për kosto të cilat në atë që ka paraqitur SAK-u si investim janë 2.2 milion, por si kosto operative janë rreth 4.19 milion. Dhe për më tepër, është e provuar me vendim të gjykatës të formës prerë. Në Poliçan nuk është bërë demontim fishekësh, as para dhe as pas ngjarjes gërdesë. Absolutisht jo. Mbrapa është bërë demontim me djegje, po jo mekanik, dhe shteti bashkë me partnerët ka investuar në Poliçan rreth 8 milion dollar dhe ka dalë me humbje, dhe për fishekët rreth 2 milion dollar i cilit janë kosto në buxhet. Dhe për më tepër, po ta shikojmë pikpamjen e detyrimeve ligjore, dua të theksoj që ne kishim detyrim nga marrëveshja e stabilizimit asociimit vendimi i Këshillit të Ministrave 463 vitit 2006 që demontimi mbaronte brenda dhjetorit vitit 2006. Dhe po ashtu obligimi me NATO. Dhe në qoftë se do ecim me atë që pretendojnë ekspertët, sipas ofertës Poliçanit duheshin 30 vjet për ta bërë demontimin. Pra edhe sot e kësaj dite nuk do kishte mbaruar demontimi deri në vitin 2038. Dua të theksoj që në inspektimin që ka bërë Defense Threat Agency, e cila është një agjenci pranë Pentagonit që bën vlerësimin e rrisjeve, në Shqipëri, më shumë se sa njëherë, ka deklaruar situatën jashtëzakonisht të rëndë dhe jashtë çdo standardi të depove të armatit municionit, dhe ka thënë që nuk është çështje do të shpërthej apo do të shpërthej, por kur do të shpërthej. Po ashtu dua të theksoj që pikërisht në vitin 2006, ne kemi pasur dy ngjarje të rënda. Është ngjarja e Dhëmblanit, gjatë procesit demontimit, ku humbën një jetën punojës të forcave të armatosura, dhe një ngjarje me ndërmarrje me kompaninë Armor Group dhe EOD Solution, njëra amerikane dhe tjetra britanike, në një marrëveshje të Departamentit të Shtetit, ku në Gramsh ka humbur jetën një 18 vjeçar. Ky ishte një proces me rrisje, por ajo që dua të them është, kjo nuk justifikon asnjë gjë që mund të jetë do të thonë që të ke ndodhur. Por, për shkak të asaj që ka ndodhur, të mos dish të analizosh ekonomikisht, përpiqesh të manipulosh në mënyrë qëllimshme, ti bësh ekspert, prokuror dhe gjyqtar, kjo është një gjë krejt e papranueshme dhe alogjik. Zotë Mediu, po vuat në sallën e gjyqit që për municionet që shkonin në Gurdet çdo ditë kishte raporte ditore që informoi dhe kryeministri dhe presidenti i Republikës. Pse i dëmtuat? Atëherë pretendimi është si pas ekspertëve, që shefi shtabit përgjithshëm dhe strukturat ushtarake nuk ishin në DNI që bëhet transporti municionave.
Transporti i municionit është një operacion ushtarak, nuk është një operacion civil. Është i përcaktuar me konventa ndërkombëtare, rregulla, ligje dhe rregullore të Ministrisë së Mbrojtjes. Dhe si till, komandohet, zbatohet edhe raportohet. Dhe çdo ditë ky raportim shkonte në qendrën operacionale të Ministrisë të Shtabit Përgjithshëm, në nënvarësi të shefit të Shtabit Përgjithshëm, dhe përgatitej një raport, jo vetëm për presidentin dhe për kryeministin, por në mënyrë të përditësuar çdo vit edhe për strukturat e NATO. Asnjë fishek nuk shkonte pa raportuar në NATO. Asnjë pajisje që dilte apo futej Ministrinë e Mbrojtjes ishte raportuar në strukturat e NATO-s, me dokumentacione të cilat miratoreshin në qeveri dhe në NATO, me dokumentat e Membership Action Plan apo të parku. Pra nuk ka pas asnjë gjë jashtë marrëdhënieve të transparencës. Dhe kjo transparencë është bërë në të gjithë hierarkinë, zinxhirin e komandimit, qoftë politik, qoftë edhe ushtarak. Çdo vit shefi i shtabit, si mbas urdhëve të ministrit, planifikon të gjithë transportin e municionit. Çdo muaj, komanda logjistike bën po ashtu planin për sa i përket transportit municionit. Po ashtu, çdo ditë, qendra operacionale informon autoritetet politike dhe autoritetet ushtarake për sa i përket lëvizjeve të municionit. Ka qenë edhe deklarata e Zotit Mediu pasi kalon ambientet e SPAK.